është praktikisht e pamundur sot flasësh në fakt për çështje të tjera shumë të rëndësishme të ditës për shkak të dinamikës, por ne do të përpiqemi në këto momente për të ndalur dhe për dhënë më shumë detaje lidhur me projekt vendimin për ndërtimet që janë ngritur para më shumë se 50 vitesh. Ka qenë informacioni i plot që është dhënë sot në fakt, informacioni i plot, konfirmimi saksisht nga qeveria shqiptare lidhur me këtë çështje, por unë do ndalem më gjerësisht në këto momente me të ftuarit e mi. Kam në studio kolegun Bled Marku, gazetarin ton cili e kujtoj, disa javë më parë, e ka raportuar i pari në fakt të projekt vendim të qeverisë në këtë studio. Përshëndetje, mirë se vjen Bled. Përshëndetje, mirë se u gjitha. Ndërkohë, prezantoj edhe të ftuarin tjetër, të cilit gjithashtu i detyrohem një kërkesë ndjese për shkak të pritjes, është avokati Gentian Koçi, për më tepër ish banor i zonës së Aminë Pezës. Përshëndetje dhe mysulimketës, kërkoj ndjes, përshëndetje, kënaqësi që kam avokat. Përshëndetje dhe juve. Ja për një informacion të shpejt me Bled Markun, avokat, kërkoj mirë kuptimin tuaj, lidhur me mënyrën se si e zbulove në fakt të këtë projekt vendim dhe çfarë dim për te i kësaj që kemi thënë deri sot, Bled. Vetëm ju lutem të dyve sa më përmbledhta, se jemi shumë kesh me kohën. Sa më përmbledhta, e kuptojmë edhe ngjarjen e ditës. Duke qenë se në Tiranë po kërkohen kantiere të reja ndërtimi, sigurisht të mënyrat alternative nga Bashkia e Tiranës do çojnë vendime të ndryshme të cilat do i marrin pronën njerëzve dhe më pas do të japim bashkisë për rindërtim të komplekseve të ndryshme me këta njerëz. Kemi rastin e kombinatit ku po shemën pallatet me justifikimin se janë prishur nga tërmeti dhe aty do ndërtohen pallatet e tjera, ndërsa ata banor do dërgohen në zonën e Vaçarit, nëse nuk gaboj. Por projekt vendimi i cili është aktualisht në kryeministri me propozim nga Ministria e Infrastrukturës dhe për pallatet të cilat janë mbi 50 vjeçare është unë ta cilësoj si një tjetërsim prone të individve, jo vetëm të pronave private tashmë, por kemi është fiks rasti i pallatit që u shemb te zona e Myslimketës. Me një akt ekspertizë, nesër shkohet te një pallat i cili mund të ketë 15 vite 50 vite ndjes, ose 60 vite që është ndërtuar. A e mund të jetë në një gjëndje mjaft të mirë, por dikujt intereson e zonë, dhe me këtë akt ekspertizë, personave lajmërohet, pronarëve të banesëve, të cilët mund të kenë edhe me hipotekë dhe me dokumentë pronësie, lajmërohen dhe kanë afat 6 muaj që të lirojnë ambientet. Ti këtu e ndalur, se po, të përbën një serim publik, opinioni publik pikërisht këtu e ngre shqetësimin, tek fakti që mund të ndodhë dhe kështu, mund të ndodhë dhe ne kemi preceden mjaftushëm që mund të jenë pallate shumë në rregull me gjendjen dhe mund të shkojnë drejt këtij vendimi për arsye të caktuara dhe interesa të caktuara. Nuk ka një kundërshtim lidhur me faktin që të bëhet një inspektim të gjitha ndërtesave të vjetra që mund të kenë rrezikshmëri veçanërisht pas tërmeteve dhe veçanërisht mes tërmeteve që po ndodhin në vende ndryshme të botës. Po ky është shqetësimi. Po Bled, për të ndalur pak tek topik, për të kaluar te avokati. Është bërë në vitin 2019 pas tërmetit të nëntorit, sigurisht kanë zbërkuar në terren inxhinierët dhe tashmë është një panoramë plotë e përgjithshme dhe se cilat pallate i mbajnë, cilat pallate nuk mbajnë. Por për ta lidhur projekt vendimin që është në kryeministri dhe pritet që të miratohet me vendim në Këshillin e Ministrave të datës 15 qershor 2022 bëhet fjalë për vendimin numër 409 ku thuhet pra në momentin që 15 qershor 2022. Dhe në momentin që autoritetet vendore të vinë në derë dhe të thonë banesa jote nuk është në kushtet e përshtatshme për të jetuar. Hynë në fuqi vendimi numër, si që thash, për 409, ku thuhet, në rastet kur subjekti pas 6 muajsh nga marrja e njoftimit të parashikuar në pikën 10 të kreut 2 të këtij vendimi, nuk pranon pra që t'i ja pronën Bashkisë Tiranës, pas 6 muajsh, për përfundimin e proceseve kalimtare të pronësisë së Republikës Shqipërisë, subjekti përfitues do konsiderohet sikur ka hequr dorë nga objekti, nga pasuria e tij dhe kjo do t'i kaloj automatikisht me kërkesë të Bashkisë Tiranës i kalon Bashkisë së Tiranës. E njëjta skemë është përdorur edhe në zonën e 5 Majit, e njëjta skemë pritet që të përdoret edhe në zona të ndryshme ku do ketë shëmbje shumë shpejt. Thjesht çështja është para apo pas zgjedhjeve. Që do shëmbet, do ketë baterdi, do ketë vjedhje. Dhe pasi kemi këto vendime, kemi edhe një projekt vendim që specifikon. Është projekt vendimi që flet për pallatet 50 vjeçare, të cilat në Tiranë sigurisht janë të shumta. Por, këto pallate 50 veçare, nuk janë vetëm gjurma kundërtohet, por është edhe trualli.
Pallatet para të ndërtuara para 50 vitesh kishin edhe hapësirat publike. Pra në qoftë se një pallat mund janë pallatet e vjetra para fabrikate. Ne të gjitha kemi parë se kanë një fushë të madhe jashtë. Janë zona të cilat po lakmohen më shumëti në kryeqytet. Zona e shallvareve, le ta themi. Pallatet agimi, mestyre, pallatet agimi. Pallatet agimi janë zona të cilat po lakmohen. Dhe sigurisht pikpyetja është kush ja ka vënë syt kësaj zone. Por jo vetëm kaq. Dëgjuam sot edhe zonjën Delina Ibrahimaj, e cila tha për amnistinë fiskale. Sigurisht për ndërtuar pallate. Dalemi pas pak aty? Dalemi pas pak aty? Sepse po ndalemi tek fakti në vetvete. Avokat, si e keni parë? Veçanërisht pasi keni sigurisht dhe gjithë fondin që praktikisht e keni psuar në shpatullat tuaja. Si e keni parë këtë projekt vendim? I pranuar sot. Kujdes, i pranuar sot nga qeveria shqiptare për më tepër. Pra, ky pretendim në dinin time nuk është i panishëm, ose individi, ky ka të pak të një vitë përket, dhe vazhdimësi e formës dhe mënyrës së marrë të pronës si që u zhvillua në rrugën Muslim Keta. Aty unë bashkë me tjerë banonim. Kjo lloj forme, është formë totalisht, por edhe antikushtetuese, nuk mund të jetohet me projekt vendime apo me ligjet që nuk kanë absolutisht asnjë bazë ku të mbështeten, qoftë në kushtetut apo qoftë edhe në konventat ndërkombëtare. Sepse po flas për kushtetutën dhe konventat pasi tashmë legjislacioni ynë është bërë aq i pasigurt sa siguria juridike është pothuajse zero tashmë në Shqipëri. Lidhur me drejta e pronës minimalisht apo jo? Në drejta një nga drejtat bazë kushtetutës, minimalisht. Po, drejtën e pronës flasim edhe për drejtën sepse dini prona është pra do duhet punosh një familje të paktën minimumi 20-25 vjet për të marrë një pronë. Pra është gjysmë jetës tyre. Minimale. Çfarë ka që nuk shkon në vetvete tek ky vendim për tek saj që tek ky projekt vendim për tek saj që ju thoni. Pra, thënë ndryshe, duket si një projekt vendim se është thënë një ditë më parë që është një lloj marrëveshje që po bën qeveria shqiptare me bashkitë të gjithë vendit. Po kemi parasysh edhe interesat që fshihen për ndërtim, pra në momentin që shemben këto lloj pallatesh, sidomos pallatesh. Duhet ngrem pikpyetjen që fakt kjo po bëhet për Tiranën dhe specifikisht për zonat caktuara të Tiranës, ne përmendëm një prej tyre, për shembull. Nuk ju përmend zonën në qendër, por unë po ju përmend edhe pjesën zonën përsëri në Kino Studio, sepse në Kino Studio janë edhe lagje të tëra që janë me godina dy kaçe, të cilat kanë hapësira midis tyre dhe janë jashtëzakonisht lakmueshme për zhvillimin e objekteve të reja. Këtu nëpërmjet të paktën ne nuk kemi variantin përfundimtar të këtij projekt vendimi, por me aq informacion sa kemi, nuk kemi një bashkëpunim midis qeverisë lokale dhe banorëve. Qëllimi i këtij projekti është që mos japi asnjë hapësirë banorëve për të negociuar nesër me PPP-t, sepse të gjitha këto lloj shembjesh do të realizohen nëpërmjet PPP-ve. Ku ndërtuesit do të ofrojnë banorëve të cilët pallatet do të shëmben, do të ofrojnë ato metra katror që kanë, kjo është dhe kjo në rastin më të mirë, ato metra katror që kanë, duke mos u dhënë edhe hapësirën tjetër, ku ato metra janë me matjet e vjetra të ndërtimit dhe jo me matjet e reja. Që ne e dim që ikën dhe aty 1% e caktuar për shkak të hapësirës përbashkët. Po, paktën 50% të 30% humbasin vetëm nga kjo lloj për llogaritje. Dhe banorët do të detyrohen të zbatojnë këtë lloj projekt vendimi dhe do duhet tashmë në ato hapësira që kanë pasur
përpara pallateve të tyre apo me ato këmshinë sa kanë pasur, do duhet që t'i nështrohen tashme një jetë tjetër, totalisht tjetër, me vënde ku as mosken do t'ku të parkojnë, dhe nuk do të mund t'i kundërvihen absolutisht organeve të qeverisë vendore. E qartë, dhe kjo mund të qoj për më tepër dhe në një hap tjetër kërë kemi parë si praktik, tek fakti që këtyre pronarve, duhet thënë, këtyre qytetarve, ajo çfarë tham lidhur me heqjen e drejtës pronësisë, mund të pasqyrohet ose mund të pasurohet ose mund të shtohet edhe një element tjetër që nuk do të mund të kenë më të drejtën e tjetërsimit të pronës, tashesin e tjerë e tjerë. Ekziston kjo si mundësi apo jo, kur kemi parasysh gjitha skenaret që janë ndjekur deri tani? Po, duke marrë shkas edhe nga praktika ku një pjesë e mirë e banorëve që kanë shkuar tek pallatet e 5 majit, të cilët ende nuk kanë marrë asnjë lloj dokumentacioni lidhur me apartamentet që bashkia u ka dhënë atyre. Dhe askush nuk di fatin e atyre apartamenteve. Kam edhe vetëm 5 minuta konfak për të dy për të ndalur dhe një aspekt tjetër. Bled ishte duke u ndalur dhe duke lidhur me çështjen e amnistisë fiskale, në mbi bazën e deklaratës nga vetë ministri apo çfarë? Është Delina Ibrahimi, ministra e cila ditën sotme nga vendimet e qeverisë u pyet nga media për sa përket amnistisë fiskale, tha që do bëhet amnistia fiskale, por do e shohim me rigorozitet atë, do kemi kontrollet shumëta. Këto para, të cilat amnistia fiskale në fakt është një nismë që është kundërshtuar nga Bashkimi Evropian dhe për sa përket origjinës së parave. Për të ndërtuar në këto zonat e lakmuara, qoftë në zonën e kombinatit, qoftë e Myslimketa, qoftë në Laprak, qoftë në të Shalvarit e Palatet Agimi, të posta 8 në Tiranë të Re, që janë të palatet dykatëshe pas postës, sigurisht janë zonat të cilat vlera, nëse shkojmë në treg, mund të shkojmë 1500, 1600, 1700 euro metri katrorë. Kam bështive në shmë shumë. Po të regohem modest. Po të regohem modest. Dhe me 1500 euro metrin katror, duhet shumë para për ndërtuar. Sepse tek palatet agimi mos gaboj e Shalvarit flitet për 4000-5000 euro. Sigurisht, por... Me rezerva e marim, gjithsesi. Dhe për të ndërtuar këto duhet shumë para. Nga do vinë parat? Janë parat e cilat mund të kenë hyrë në Shqipëri në informalitet të plotë. Dhe amnistia fiskale i bën legale këto para. Si shtëra dhe avokati, mund përdoret edhe skema e partneritetit publik-privat. Pra, unë kam para, të japë ty që je ndërtues, ti ndërton, unë i shes, unë përdor firmën tënde, dhe më pas e gjithë skema shkon dhe pastrohen para. Të është një dyshim ky që ngrihet. Por ajo që është e sigurt paktën, mbi bazën e kësaj që dimë është që qytetarët në të gjitha rastet... Qytetarët në të gjitha rastet, ditën e sotme, janë të pambrojtur. Qytetarët janë të rrezikuar. Nëse ështën mëse një herë, sot e kam radhën unë, nesër e ke radhën ti, erdhi radha e çdo banori Tiranës sot që të shohë nëse banesa që aji posedon, dë bëjë edhe një kontrol të kadastra, pasi mund të këtë luar edhe bashkisë Tiranës e prona. Dë të bëjë një kontrol dhe të marë të gjithë dokumentet të drejtuar gjukatave dhe të kundërshtohet pa tjetër projekt vendimi që është aktualisht në mi propozuar për nga Ministria Infrastrukturës, që është në kërë Ministri dhe pritet që të miratohet. Mos i hymë pjesës se kush e miraton, kush jep votën pro ministrat të cilët janë të përfolur për aferat ndryshme. Kemi një ishë zëvëndës kryeministër i cili dje se qëfar përndodhë me rasin e inceneratorit. Por, edhe një diska të fundit. Palatet e pare të cilët, edhe palatet e pare të cilët është përfolur që do shembe njanë nga rrethrotullimi i Zogut Zi deri te Kafe Flora. Janë ato pallate 2-3 katëshe përballë shkollës Qemal Stafa deri te Kafe Flora. Ishte rruga Durrësit, se ajo rrugë tashmë çon Elbasan, por. Dhe ato janë pallatet e para të cilat janë përfolur që në 2016-ën. Është folur në Kuvendin e Shqipërisë, sigurisht do bëjmë kërkime që të gjejmë edhe fjalën eksakte të një ish zëvendës kryeministri asaj kohe dhe ato kanë qenë pallatet e para, sigurisht, dhe do e gjejmë fjalën, dhe ato kanë qenë pallatet e para që po bëhi, po diskutoi për të shëmbur në një kohë, kur
Kjo kishte nisur të diskutohej në Rusi, ku implementua në 2017, në Palatet e Vjetra, pak në ata ishën më të nërgjeshëm, thanë, do ndërtojnë oligarkët, ju do merni, qatë merni, kështu që do prishën Palatet e Vjetra. 7 vitet pakten në si projekt në kokën e qeveritarëve. Avokat, e fundit, çfar mekanizmi mbrojtës kanë qytetarët një situatë si kjo? Ndjes shumë që nuk ju lash shumë kohë sot, po jemi tash më shumë kesh me kohën për shkak të ngjarjeve. Mekanizmat mbrojtës janë të informohen gjatë gjithë kohës mbi gjendjen juridike të pronave të tyre. Të informohen, të bëjnë kërkesa Bashkisë të Tiranës se çfarë veprimesh ata po kryejnë lidhur me banesat e tyre, që të kenë mundësi të reagojnë brenda kohës ligjore për t'i ankimuar ato me një herë në gjykatë. Sepse si që pa dhe në blogun tonë, në rrugën Myslim Keta, nga instituti me IKBT-ja, vetëm 5 ditë kohë, as 5 ditë kohë nuk në lanë, dhe gjykata vendosi për qyrtuar çështjen e sigurimit të padis në orën e fundit, momentin e fundit. Duke, u dhënë edhe mundësi IKBT-s për të shembur për para dhënjes së vendimit gjyqësor. Pra, të marrin dhe të shikojnë filmimet dhe çfarë kemi thonë neve për blogun Myslim Keta. E njëjta gjë do t'i presi që të gjithë. Prandaj bëjësiri që të informohen mbi gjendjen juridike të pronës tyre. Siguria juridike tashmë mbi pronën është pothuajse zero, askush nuk është më i sigurt për pronën e tij. E qartë. Të informohen dhe të reagojnë më një herë për t'u drejtuar gjykatave. Shumë e qartë, shumë faleminderit avokat, shumë faleminderit Bled. Kaq kemi në dispozicion pak për të folur sot, por ne do të merremi me këtë çështje. Syri Televizion vazhdimisht po merret edhe me këtë çështje sikundër me shumë të tjera. Mbetemi edhe pak këtu në një tjetër reagim që ka ardhur për këtë çështje ditën e sot, me kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka akuzuar qeverinë se me vendimin për shembin e godinave 50 vjeçare do t'u rrëmbej pronat qytetarëve për të ndërtuar kulla. Sipas Metës, synimi bandave të lidhura me Edi Ramën janë pronat afër qendrës Tiranës ku do të pastrohen paratë.